Ekipi 21 vjeçare të Vllaznisë vazhdon të fitojnë kampionat dhe të kryesojë me merit renditjen e tij pas javës së 12 në sfidën e Rrallës. Ai ka mundur me rezultatin e thellë 5-0 ekipin Apollonin e Fierit. Djemtë të drejtuar nga trajneri Simpson kanë dominuar në të gjitha drejtimet ndaj kundërshtarit, duke mos e vënë asnjëherë në dyshim fitoren. Rezultati është bllokuar shumë shpejt me anë të mbrojtësit Gjilej. Ndërkohë për ta dyfishuar atë ka menduar dyshja Hoxha Deda. I pari ka marrë përsipër ekzekutimin e një 11 metrshi dhe vetëm sa ka prekur paksa topin, që është tyrë drejt rrjetës nga i dyti. Një skem shumë interesante, e cila u realizua me sukses për tyre. Ndërkohë po në pjesën e parë ka shënuar dhe Sulmuesi Osmani golin e tretë dhe në këtë mënyrë ky 45 minutësh është mbyllur në shifra 3-0 për Vllaznia U21. Në pjesën e dytë dominimi i saj ka vijuar dhe janë shënuar edhe dy golet e tjerë. I katërti mban për autor me Sushuen Uhejt Hoxha, ndërsa i fundit është realizuar nga Sulmuesi Jualdi Vziku dhe përfundimisht 5-0 për ekipin Shkodran. Me këtë fitore, ai është ngjitur në kotën 24 pikëve dhe kryeson me meriti vetëm renditjen pas javës e parë të fazës 2 të kampionatit. Ndjekësi më i afërt i Kuqebluve është ekipi kampion fuqia i Bylisit dhe duke se me të rivaliteti do të jetë i fortë deri në fund. Ndeshjen direkte ata do ta luajnë në Shkodër dhe si rregulloi shanse Vllaznia U21 për të shpallur kampion këtë sezon, duken shumë të mëdha.